Wikipedia, ja kom bo një prank Alis, po puno kom arru me bo intron. Qaq prank i fort do të të ka doj që kom arru mja bo intron, do të të është pja boj intron. Kështu që nëse doni me pa ma shumë kësi pranka në channel të amin, nashta ja bojnë pranka dhe në kujna tjetër, po që tëre bashkena me bo prank, jo kështu, se tona ndodh, mundet me ndodh mu i dhnu ky, kështu që pitashtit më bashkena me bo, po. Dhe tët, shka u kon kejt kjo prank, dhe tët, qëtë prank nuk kom vendos sot me bo. Për qëtë prank, jam mënu një muj, një fucking muj. Para një muj e kom thonë Alis, po thuj se një muj, jo bash një muj, para një tre javë i kom thonë Alis, kishëm jem të kalu me një themën, jo bash jem të kalu, po friends with benefits me një themën, që ka frajere që asi se në adin, edhe i kom shtu do se ne jo me to jem kon kënë, jo me to, we had fun, you know, this and this, ashtu kështu, që asi se në i kom kadzu, edhe sot vendos sa mi thon hajde birë të une, do të t'i kom shkrujt në WhatsApp, hajde birë të une, kom me t'kallzu t'ishka, t'ishka serioze ja. Edhe kom thirë të na në voice call dhe bona pa shrop të birë që vjen të une, se në vene bona panik në dobi, pa shrop, se në vene kishëm po kvaj. Edhe erdhaj, kështu që muni të ashti me këshur që t'du mi po lojka, shka? Dy lojka. Dy lojka. A e të një zë edhe vetëna? Jo. A, du mi po pjot lojka, okej, okay. Pjot. Ma shumë dislojka. Jo, ma shumë lojka se sa pore, ma shumë lojka se sa centa. Dhe me thonë 30 lojka. Ma shumë. 30 cent. Ma shumë pjot po du mi pa, shumë prank i qartë ka dalë, shumë më ka pëlqy, kini, oh my god, ej. Kështu që like edhe subscribe, mos arru me pa ma bo, edhe posht e kom linkin e, jo linkin, po këtu të ashtë një video del dhe tët akonti jem Instagramit edhe akonti i Alice Instagramit, dhe tët shkoni bona një follow një Instagram, s'po kom më tjetër shka me thonë, të ashtë ti këshyre një qëtë video. Tira me të kalëzëm të shumë. Gjimë bërë me na. Kërë që po bërë t'ja hejnë? Kërë rrisë me këra këma, të më shkëma shpët e shpët që. Para pas, në më në që ati kje, të më shkëm ku. Që rrë bërë që shë hejnë? Po në bërë shka kje. Pa t'i bërë që shumë të kalëzë. Aha, i kancera? Po bërë bërë kancera dhe si tona ti kanë. Po me dhe kërë bërë. Si? Edhe si do bërë. Si, si të bukë vetë. Jo bërë bërë tamam, si të kështu, si, si. A, si kë. Më s'kje bërë likma. Ja, dhe kërë fajnë likma. A, dhe bërë që. Ka bërë se vëtë zyshtë, pa. Bërë bërë që ti, gjipë të minë, kush të ka prej i shqevi, në gjumë jam i zhuri, ti vëraje. Ka bërë se vëtë zyshtë, kam pasha me pëse vëtë zyshtë. Po, po. Ka me mitë bërë, po. Të bërë në gjike, po, atë ka zëmë në zhurion, ka. Po, bërë se vëtë zyshtë, pa. Po, kërë të bërë, kësha kjo foqë, foqë, së pëmë vaktë. Po, është fjëri. Në që të pëmë ka zë para një mujë, opje, që i kom bërë do sa me më po, në dhe? Edhe... Së pëmë përdo, që kom pas me përdo. Kështu që... Që ka përfoje? Pasha. Që e bërra këmë kësë e sështë? Pasha po përpi. Që më kësë e bërra zishtë? Pasha dhe sështë. Që më bërra me sa me një bërë që të sene? Këtë një bërra. E ka bërë testin, ka lorë pozitiv, negativ, pasha dreqin i thumët, që është të alëza. Që ka bërë po bërra po dhe është. Që në bërra dinë në kështjeta? Një orë kjo, parë kjo kjo. Unë kjo, ajo. Një atëllu me ta? Ti pu me kry krej. Jo, për shumë në kry në problem. Së më e gore, o pur! Më së më e gore, se pasha rëtë se rëzisht e kam! Shumë në vëtë, në ka të ti një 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 një. O vjetë, se rëzisht e kam. Po, më dhe se rëzisht për kam. E da që është jetër një da. Në më rëzhë bëjt? Kom që të pishë pisë. Më të thamë kam të dhërë. Ta e dujnë fëmijën me zëmëron. Po e që të me e shka ki, se s'ko më hajë, vëlla bërë dhëtë me ku të shpija. Po bërë se vëzështë, të kam e që të zonë. Shëri, për me e, pash, pash, bërë në me a bëndë e? Pasha, pasha me a në po.
Sërëzisht e kam. Po, ti... Sërëzisht e kam, nuk e. Kjo bërra dhe dur po brita. Në shka përsh në vatësht? Në fa në adoptu. Në abërtu, po. Në abërtu. Së në në abërtu. Në më në e Ka me bo, ka me mi bo. Easy peasy. Ne mamu, e? Ndore. A beq, ashtu, a do mëse po ti për që janë me hi o bu. Sun shefë, sun që ashtu, a do mëse ashtu po ti. Sun këtë policia, po. A më spira e kore, se zishte kom. Oso mi thonë, që shu shumë janë pore, ta me sa mi thonë, ma dërë Ma do apër të të. Gjështë të e në apër të. Kada, i gjëja punë e parë, të kësë për të po. Dhe kohë për ka bimi në kohë. Nuk është ka? Dhe po ka bimi e. Nuk është ka bimi e. Se i ka bëstem ke ka bimi e, në fike bimi e. Po ko e kom të i të bërë që ta me zonë, obi? Së që fajtë, po e kom të i qëpim. Po ku ta rrasë e shuklat të kalëzëj. Unë ka dzova shumë i vishka jetë e gjithë dhe A bërë tamë, një më në shumë një zipizë Për shë ka përme? Shumë ka përme? Shë ka me përme? Ja, po të marrë me përme me vëllë të Unë ka dzova shë e këmë bërë Në të tëshë e bërmo, bërmo Po për e kërë e kom ditu nga E dhe për dishtë e kërë e tjetër Foj, që a ki një ide, foj? Në për kom asë një ide, obi, për që a të në thira, po kësë në uro. Po, një që ishka me në është, ja, obo, ti një një, që a të në shëpër të mënë. A dhe ti shka të shumë pasë. Më shumë, për të shumë të babë një këtë është të vëzëm. Foj, dhe? Ka të në të mërë të vëzëm. Po? Dhe në të shkohë që është atyre. Dhe në të? Dhe i këta? Mhm. Po? Dhe ku është për shkohë? Dhe në të të këtë një. Dhe në këtë. Dhe në këtë për shkohë dhe në këtë një. Dhe në këtë. Dhe në gjurë një është të në djekë më një për shkohë për tu, e za është të. Po për për ka orë. Që e vëna taj i shka të patur, kam e një që kullet të shumë kërën se më të adhë. Adhe... E ka dhisë me... Ma thonë që po ta në atakoj me babë të temi, ka të babë së tem, këtë që ka ndohë. Adhe që asë i sanja, po... Po nësë dy obi edhe din, kur dojnë një pi kontrolë dhe shikur i do se në ka dhjitë. Kam që pi shkollëve. Ti i ke bon që i cenë që tash të mu bu më thira që mu marrët me kush me policën e se mu më zome i mburë për një dhe Në duha obi tash Shpon pja gjithë njështë atë në shumë përgjëm e gojë të duha shka Nuk e ti obi e Sa me ma non, në kina ty e re Po të të pas e ku E këtu ljok krejt Po drumë obi, shka me po tash të qaj një probleme, hejna do aportu e aporton obi, po drumë bo. Kur të tja o gjoha është. Se ma se rëzisht të ka folja, a i të ma bërë e në i gorë mu pe pori që shumë e në sen. Se rëzisht të ka. Këtë në shkoj të këshyri me dhe shumë në kamere që aty, a dhe drumë për që aty në zonë. Rëmë, no? E Së më në shkuha një obi ka përti shka për të pasaj Pan kom bërë Aha, aha
Pa još je gore, nije po dole, a šta? Franko bi. Ak truva bi. A ti? Kako pa truva bi? Koji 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 dobi, ovo što je sad ti? Opa, što? A što pravi? Ovo, iđi, iđi. Ja ovo je pripet. Ovo, iđmo. Tako se pametno je škola. Stoji, tek šiđa ti deo me uzme se neka pomaći, neka se hodlaj. Ebe, pijemo se, vaća švec u ulju. Ovo, iđo se budu meš koji, iđi se, iđi se, sada sam štiri me koje ti ga ne napoli. Šta me koje? Šta da kjo prpali, ide pa nam suva. Če? I'm not talking to you ever. Bro, it was just a prank. I don't care. Fuck off. Just a prank, bro. Šuni me, jakom nisme koje to bula. Pa i morši kjo video, ja niči mi vjusa se ljova. Pa šarot. No, just a tough shit, I'll play GoPro. Yeah, it is. Okay, damn, trust us, you got a cheeky prank. Buy this like, Kate, you do now. Another more. Hey, it's been video, Chushka Mudok, Shaky, I'm a mia po reaction in the stream, Chushka Possum, Stuart, and Live. I didn't say it, and I sound passionate about it. Oh. Okay, damn. Dhe thot ja keni po reakcionin e Alis, që shka reagu. Kështu që sot e vreta që Alia ko ka një me shok shumë ma i mirë. Shumë ma i mirë se sa që ka menu. Dhe thot shok ta mam ko ka po menoj ka për mu. Edhe kështu që shpresoj që ju ka pëlqy që kjo video. Që shtash në fillim të videos në intro. Nësë ju ka pëlqy kjo video pash roptej, shkoni bëne një like, komentoni me një minë t'juj, edhe mos harë me bo share. Kalzoja një shokve, shoqve, ku i doni, qeni nda që kalzoja një gjyshës të rgjyshit, ku i doni o bo? Edhe s'po komo tjetër shka me thonë, kështu që këtu kena me kryqet video, qyshtash edhe porzit, mos haroni me shku me na bo follow në Instagram. Instagram jem është Somber Adam Gjosh. Shpesu që kam që kjo video, nësë kam që kjo video, mos harë me bo like, komentoni me një minë duar për këtë video, edhe nëse sa keni bo follow në Instagram, shkoni bo na një follow në Instagram, shime në video të tjera, edhe shihemi në për prankat të tjera me piktimat të tjerë, edhe me pranka shumë më të smooth se kjo kanë marrë së shpejti, kështu që tunge keni edhe me utrën e vjetër. Bye bye.